568.869 shtetas shqiptar me të drejtë vote në zgjedhjet e 25 prillit. Edhe pse censusi i vitit 2011 e ka nxjerr numrin e popullsisë diçka më shumë se 2.8 milion banor, në listat e zgjedhësve figurojnë edhe emigrantët që jetojnë dhe punojnë jashtë Shqipërisë. Për këtë të fundit, megjithse pati shumë përpjekje, sërish nuk u arrit që të mundsohet votimi nga vendet ku jetojnë dhe punojnë. Bazuar në të dhënat e përpiluara nga Ministria e Brendshme, në këto zgjedhje janë 107.024 rinj e të reja që do të votojnë për herë të parë. Duke bërë një ndarje gjinore, 50.5% e zgjedhësve janë meshkuj, ndërsa 49.5% janë femra. Por ka edhe shqiptarë të cilve nuk do ju lejohet që të shprehin vullnetin e tyre në këto zgjedhje parlamentare. Bëhet fjalë për 1098 shtetas që nuk janë përfshirë në lista për shkak të dekriminalizimit. Këta qytetarë, përveç se janë të dënuar për veprat penale që kanë kryer, gjithashtu ju është hequr e drejta për të zgjedhur në 25 prill. Për 3.588.869 shqiptarët me të drejtë vote, këtë 25 prill, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka miratuar ngritjen e 5.199 qendrave të votimit në 61 bashkitë e vendit. Këto qendra votimi do të grumbullohen për të numëruar në 92 komisione zonale të administrimit zgjedhor. Të ndara sipas qarqeve, Tirana është qarku më i madh, ku do të garohet për 36 mandate. Për shpërndarjen e këtyre mandateve, të drejtën e votës e kanë 910.494 qytetarë, të ndarë në 1.223 qendra votimi, të cilat do të numërohen në 18 KZZ. Pas Tiranës, është Fieri qarku i dytë më i madh me 403.288 qytetarë me të drejtë vote, që janë të ndarë në 580 qendra votimi. Në këtë qark, prodhojnë 16 mandate, dhe votat do të numërohen në 9 komisione zonale të administrimit zgjedhor. Qarku i tretë më i madh është Durrësi. Në këtë qark, ku do të dalin 14 deputet, janë 358.730 qytetarë me të drejtë vote, të shpërndarë në 481 qendra votimi. Kutitë e qarku të Durrësit do të numërohen në 6 KZZ. Durrësin e pason Elbasani, si qarku i katërt më i madh me 326.928 qytetarë që kanë të drejtën e votës për të zgjedhur 14 deputet. Në Elbasan janë 511 qendra votimi, të cilat do të numërohen në 10 komisione zonale të administrimit zgjedhor. Qarku i pestë më i madh është Vlora. Në këtë qark kanë të drejtën e votës 318.428 qytetarë të shpërndarë në 425 qendra votimi. Këto kuti do të numërohen në 10 KZZ për të përcaktuar si do të ndahen 12 mandatet e Vlorës. Në qarkun e Shkodrës janë 318.428 qytetarë me të drejtë vote, që vendosin për 11 mandate deputeti. Këta qytetarë do të votojnë në 425 qendra votimi dhe numërimi do të bëhet në 10 komisione zonale të administrimit zgjedhor. Në qarkun e Korçës, ku garohet për 11 mandate deputeti, të drejtën e votës e kanë 284.363 qytetarë. Këta qytetarë do e ushtrojnë të drejtën e tyre në 427 qendra votimi dhe numërimi do të bëhet në 7 KZZ. Në Berat janë 183.119 qytetarë me të drejtë vote, që kanë të drejtën për të vendosur për 7 mandatet që prodhon ky qark. Për këta 183.111 qytetarë janë 277 qendra votimi të cilat do të numërohen në 6 komisione zonale të administrimit zgjedhor. Qarku i Lezhës prodhon 7 mandate deputeti dhe të drejtën e votës e kanë 173.899 qytetarë. Këta do të jenë të ndarë në 249 qendra votimi dhe komisione zonale të administrimit zgjedhor për të numëruar votat janë vetëm 4. Në renditjen e qarqeve më të vegjël, Dibra është e treta, me vetëm 5 mandate deputeti dhe 131.225 qytetarë me të drejtë vote. Në këtë qark janë 227 qendra votimi, ndërsa numërimi do të bëhet në 4 KZZ. Gjirokastra prodhon vetëm 4 mandate deputeti dhe të drejtën e votës e kanë 123.270 qytetarë. Për këtë qark janë 207 qendra votimi dhe votat do të numërohen në 7 komisione zonale të administrimit zgjedhor. Qarku më i vogël ku gara bëhet vetëm për 3 mandate është Kuksi, ku të drejtën e votës e kanë 83.027 qytetarë. Për këta banor të Kuksit janë ngritur 141 qendra votimi dhe numërimi do të bëhet në 3 KZZ.